Një tjetër rjedhje tek Partia Demokratike, kjo kandidate kërkon mandatin. Bëhet fjalë për kandidaten Fationa Dimitri, e cila ishte në listat e PD-s për qarkun e Gjirokastrës. Burimet bëjnë me dije se Floriana Dimitri, e cila ka dorëzuar formularin e dekriminalizimit pranë Komisionit Qendror Zgjedhor, ku pritet të kërkojë edhe mandatin e deputetit. Ajo pritet ulet në parlament bashkë me 22 deputetët e rinj që hyn nga listat e PD-s dhe LSI-s.